Sipas maturantëve të gjimnazit Rashi Qirindxhi, në prag të provimeve të maturës shtetërore, nuk ka munguar edhe informimi për kriteret dhe degët e universiteteve. Për çdo paqartësi, ata drejtohen në grupin e punës të ngritur prej mësuesve të shkollës dhe me një përfaqësues nga Drejtoria Arsimore Rajonale. E duket se veç emocionit të provimeve, nuk ka vend për panik. Ndërkohë që jemi në prag provimesh, përveç emocioneve, e rëndësishme është që ju të jeni të mirë informuar për kriteret e degëve përkatëse në universitete. Pyetja është sa të informuar jeni për këtë pjesë? Informimi ishte edhe një nga qëllimet kryesore që kishte edhe shkolla jonë, pasi ka patur edhe le të themi disa probleme në lidhje me informimin dhe të maturave të kaluara. Në shkollën tonë është zgritur një komision me disa mësues, gjithashtu edhe me një përfaqësues nga Drejtoria Arsimore, i cili të cilët na kanë informuar akoma më shumë për të gjitha universitetet me radhë, për kriteret e tyre. Umblodhën të gjitha maturat 3 nga 3, le të themi, sepse janë 6 matura, dhe na dhanë akoma ide akoma më të qarta për qëllimet që kishim ne ose për degën që do të vazhdonim në universitet. Mund të përmendi pak edhe disa prej kritereve? Kryesisht ishte përqendruar rëndësi mesatare së përgjithshme të 3 viteve të gjimnazit dhe mesatarja e 2 provimeve me zgjedhje. Në qoftë se keni paqartësi, shumë mirë mund drejtoheni edhe në portalet online. Janë portalet online të cilat kanë një rëndësi mjaft të madhe për, le të themi se shumica adoleshentëve kalojnë kohë në këto portale dhe janë shumë të informuar për këto, për universitetin që do të zgjedhin. Ndërkohë që po afrojnë edhe provimet shtetërore, sa të mirë informuar jeni me kriteret e universiteteve dhe degëve përkatëse në këto universitete? Në fakt ne kemi marrë një informim shumë të mirë për sa i përket kriteretve të universiteteve, sepse në shkollën tonë është krijuar një grup me disa mësues të cilët kanë informuar nxënësit e maturës të këtij viti dhe gjithashtu ka erdhur edhe një person nga Drejtoria Arsimore i cili ka ndihmuar punën e këtij grupi, duke na dhënë akoma dhe më shumë informacione për sa i përket kritereve të universiteteve. Do të zgjidhni një universitet brenda apo jashtë vendit? Në fakt, mua do më pëlqente të studioja jashtë vendit dhe kam vendosur që të shkoj në Itali, por mendoj se duke studiuar jashtë do kem mundësi më të mira për punësim edhe për një sistem arsimor më të mirë. Jemi të mirë informuar për kriteret edhe për degët, për universitetet e ndryshme. Realizuar grupe mësimore në shkollë, të cilat na informojnë në lidhje me kriteret e universiteteve. Për çdo paqartësi si maturant, mund të drejtoheni edhe në portalet online, mund të gjeni informacion aty? Po, mund të bëjmë pyetje dhe të na kthejnë përgjigje në mënyrë që të informohemi në lidhje me pyetjen që kemi.